jetën e një muslimani. Falja, apo thënë me gjufetare, namazi, është një ndër shtyllat kryesore të fesë. Pa të, besimi humbet kuptimsin e e po ashtu dhe vetë jetë e besimtarit. Vecë faktit se namazi është gjëja e parë për të cilën në jepet logari para Zotit ditën e gjykimit, a i është regulu e si jetës, qëtësia e shpirtit dhe zhjidhje e problemeve është takimi më me kryuesin, e ka i afërt me krijuesin, dorëzimi tek ai, trup e shpirt. Ndaj, dita kur besimtari nisëm son të fal namaz, është dita më e lumtur e jetës së tij. Sepse, nëse me fjalën e dëshmisë, la ilahe illallah, nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet të veç Allahut, ka hapur derën e Islamit me namazin ka nisur udhën në këtë fetë madhe, fen e Zotit të madhruar. Po, si falet namazi? Leta mësojmë atëherë. Para se si të falimi, duhet të pastrohemi, thënë në gjuhë fetare, duhet marabdes, që është larja e disa pjesëve të trupit. Në filim bëjmë një pra vendosim me zemër që të pastrohemi, duke marabdes, dhe më pas themi, Bismillahirrahmanirrahim Veprimi i par, lajmë duart dheri si për kyqeve, duke i fërkuar tre herë, në filim të djathën e më pas të majtën. Veprimi i dyt shpëlajmë gojen tre herë me ujë, duke e futur ujën me dorën e djathën. Veprimi i tretë. Pastrojm hundët duke thithur ujë me dorën e djathtë e duke nxirr atë me dorën e majt. Veprimi i katërt. Fytyrën e lajm 3 herë në mënyrë të plotë, që do të thotë: nga rënje e flokëve, duke kaluar deri afër veshëve e duke përfshirë edhe mjekrën. Veprimi i pestë lajm krahët, duke i lagur dhe fërkuar ato, duke filluar me duart e deri si për bryllave. Një herë të djathën, e më pas të majtën. Këtu duhet patur parasysh që të fërkojnë mirë apsirat me zgishtave, në mënyrë që të mos mbetet pjesë pa ularë veprimi i gjasht. Lagim dorën e djath dhe me të fërkojmë kokën. Veprimi i shtat. Lajmë veshët duke fërkuar me gishta brendin e lapave dhe pjesën e pasme të tyre. Veprimi i tet. Lajmë këmbët tri herë duke i fërkuar deri si për Në filim të djathën, e më pas të majtën. Kjo është pra marja e abdesit. Kështu pra të pastruar si pas regullave fetare, por duke që në regullt e të hishëm edhe në paracitin e jashtme, si pas thënjës zotit në kuran, vishu një bukur kudo që të faljeni, dretojemi pra dret vendit të faljes që mund të jetë gjamija, një ambient shtëpije, ose gjdo vend tjetër i pastër, si pas rrethanave dhe rastit. Ecia duhet të jetë e qetë dhe jo e nëzituar, pasi dhe frumëmarja, para faljes, duhet të jetë e, jet e regullt. Për që ndrohemi, vendosim me zemër për t'u falur zotit. Në filim, themi formulën e të këbirit. Duke ingritur duart, deri poshtë lapës së veshit, me pëllëmbët e këthyra nga kiblja. Allahu Akbar. Kështu pra kemi nisur faljen e namazit. Si që shini, trupi qëndron drejt dhe duart vjen nën kraharor, e dja thambi të majtën. Duhet theksuar se azje tjetër, as një lëvizje, veç që atyre që kanë të bëjnë me faljen e namazit, nuk mund të bëhet. Përqëndrimi duhet të jetë maksimal, me vetë tijen, se ndodhesh para Zotit. Ti nuk e sheh atë, por ai të sheh ty. Ndërsa vështrimi duhet të jetë gjithnjë i fiksuar poshtë në tokë, rreth 1 metër larg këmbëve, aty ku pas pak çastesh do të mbështetet balli. Në këtë pozicion këndohet në nëzë duaja e hapjes së namazit e cila سبحانك. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك بسهابيس ثوت إسياوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مباس كنت سورن الفاتحة الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. pasi këndojm surën El Fatiha këndojm dhe një pjesë tjetër nga Kurani që mund të jetë një sure apo së paku tre ajete të shkurtra për shembull surën Ikhlas Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad më pas për kulimi duke thënë Allahu akbar ky quhet pozicioni ruku si shihet trupi qëndron në këndin 90 gradë vështrimi është pingul aty ku siç tham pas pak çastesh do të mbështetet balli pëllëmbët e duarve janë mbështetur të gjunjët që nuk duhet të jenë të përthyera. Në këtë pozicion, themi tre herë. Subahana Rabbi El azim Subahana Rabbi El Adhim, Subahana Rabbi El Adhim. Tani, ngrihemi nga pozicioni rukus duke thënë fjalët. Semi Allahu liman men hamidah. Dhe, kur imi dretuar tërsisht, themi. Rabbena leke lhamdë, duke thënë sërish, Allahu akbar, bijem në seqde. Mbështesim balin dhe hundën në tokë. Pëllëmbët e duarve, i vendosim ana shvesheve, me gishtat të hapura pak e të dretuara nga kibla. Bryllat, i ngrem pak nga toka, dhe krahët, i largojmë nga trupi. Gjunjët, i mbështesim në tokë, dhe këmbët, i mbajmë pingull me tokën, me gishtat të dretuara nga kibla. Ky pozicion është kulminacioni i në shtrimit dhe dorzimit para kryuesit. Në këtë gjendje, themi tre herë. Subahana Rabbjel A'la, Subahana Rabbjel A'la, Subahana Rabbjel A'la. Më pas, ngrihemi duke thonë, Allahu Akbar! dhe qëndrojmë ndenjur të ullur mbi këmër e majtë, e cila është këthyër me shpin nga poshtë, ndërsa këmbën e djathë e vendosim pingull mbi tokë me gishta të këthyëra dretë kiblës. Duartë i vendosim bëjunjë dhe e vështrimin e përqëndrojmë në dorën e djathë. Në këtë pozicion, themi dyherë. Rabbi dhë firë li, rabbi fir dhë Më pas, bjem sërish në seqte, Allahu Akbar, ku themi po ato fjalë që përmendëm pak më sipër. Subahana Rabbjel A'la, Subahana Rabbjel A'la, Subahana Rabbjel A'la. Pas seqte së dytë, ngrihemi sërish në këmpë duke thënë, Allahu Akbar. Me këtë veprim, kemi plotësuar një pjesë të namazit që quet rekat. Pasit të ngrihemi, lidhim duart nën kraharor dhe lexojm bismillahin. Suren El Fatiha dhe një pjesë tjetër nga Kurani. E'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Elhamdulillahi rabbil-alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس مطي متنيتة نركات أبار الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله اكبر. سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي الاعلى. الله اكبر، ربي اغفر لي، ربي اغفر لي. Allahu Akbar Subahana Rabbi Al-A'la Subahana Rabbi Al-A'la Subahana Rabbi Al-A'la Allahu Akbar I jemi afruar fundit të faljes Pas ingrihemi nga sedjtë dhe dytë e rekatit të dytë që ulur dhe themi duat e të shëhudit duke filuar me të hiatin التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مباس فمي صلوات të cilat janë lutjet për profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin, kama barakta ala Ibrahim. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بس سلواته به لوت اللوت ثيتر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بس لوتس كوك كوكن me shikim nga maje e supit, duke thënë, Assalamu alaikum wa rahmatullah Pastaj, e këthejmë kokën nga e majta me shikim nga maje e supit, duke thënë sërish. Assalamu alaikum wa rahmatullah me këtë veprim, kemi përfunduar namazin. Ky veprim pra që është fundi i një falje i namazi, quet dhe një selami. Këtu namazi konsiderohet i përfunduar, por lutjet vazhdojnë duke thënë Allahumma anta salam wa minka salam tabaarakta ya dhal jalali wal ikram këto ishin dy rekat namas, që tani mund t'i ndiqni se si falen në mënyrë të integruar duke shoqëruar çdo pozicion me fjalët që thuhen ku vetëm Allahu ekber duhet të dëgjohet paksa الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله اكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر ربي اغفر لي ربي اغفر لي الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس الله اكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله اكبر